Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Konfirmohet, Egli Tako do të hyjë sot sërish në shtëpinë e famshme. Egli, ish-banorja, pritet të rikthehet në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Në promon e publikuar në faqen zyrtare shfaqen momente nga rrugëtimi i saj i mëparshëm, të shoqëruar me mesazhin Rikthehet Egli. Kujtojmë se Egli u detyrua të linte garën për arsye shëndetësore, por tashmë duket se është gati të rifutet në lojë duke sjellë një dinamikë të re në shtëpi. Të gjithë sytë janë nga prime i radhës për të zbuluar më shumë rreth këtij rikthimi surprizë, që do ta zbulojmë sot në darkë.